Vllaznia ka rikthyer fuqinë e saj sulmuese në momentin vendimtar të sezonit duke shënuar 3 gola në fitoren 3-2 ndaj Flamurtarit duke u renditur sërish mes skuadrave më produktive të kampionatit. Pas 18 javësh, kuqeblut numërojnë 24 gola të realizuar duke qenë sulmi i dytë më i mirë në superiore pas Dinamos që kryeson me 27 gola. Pas një periudhe ku golat kishin munguar dhe faza ofensive ishte kthyer në shqetësim, ndeshja ndaj Flamurtarit shënoi një kthes të rëndësishme për ekipin e drejtuar nga Edi Martini. 3 golat e shënuar, jo vetëm i dhan fitoren vllaznis, por edhe rikthyen besimin për objektiva sezonal, duke u kthyer në një dhuratë për tifozët në prag të festave të fundvitit. Protagonist absolut vijon të mbetet Bekim Balaj, sulmuesi shkodran e mbylli vitin 2025 në formë optimale, duke shënuar pas golit në derbin me Tiranën edhe një dopjet në ndeshjen e fundit të vitit. Me 10 gola në 18 javë, Balaj është aktualisht shënuesi më i mirë i kampionatit dhe pretendenti kryesor për fitimin e këpucës së artë, që do të ishte treta radhazi për të. 34 vjeçari është gjithashtu në ndjekje të rekordit personal të golave në një sezon. Në edicionin e kaluar, Balaj realizoi 17 gola në fazën e rregullt dhe 2 të tjerë në Final Four, duke mbyllur sezonin me 19 gola në total. Në sezonin aktual ai ka kaluar gjysmën e kësaj kuote që në muajin dhjetor, duke rritur ndjeshëm shanset për thyrjen e rekordit personal. Surprizë pozitive në repartin ofensiv të vllaznis këtë sezon është edhe mbrojtësi i majt Andrej Jago. Braziliani ka gjetur rjetën plot 3 herë, duke u kthyer në golashënuesin e dytë më të mirë të skuadrës deri në javën e 18. Ai kalon pas emra si Male dhe Kallaku, të cilët kanë shënuar nga 2 gola, duke konfirmuar rëndësinë e tij në skemat taktike të trajnerit Martini.